Ermane, edhe në mendaj që është shumë më rëndësi të veçantë rështimi Kosovës, se ka qëfar orientimi po më banë. Fatmirësisht, edhe Kryeministri Kurti edhe zonja Shfarc, Ministra Punëve të Jashtme, janë rështu pro shumicës, pro përëndimit, pro Izraelit në rastin e sulmit Tiranit, por çka është e rëndësishme është që Zoti Kurti dhe Ministria Punëve të Jashtme duhet të jenë më sinqert me popullin e Kosovës. Nuk duhet të jenë në Twitter me Izraelin e në Facebook mos të... Po të përthonë me Palestinën, po të s'pata që të goja. Po dhe se të e ndjek pak votët, të e ndjek pak ata militantët e vetë që i kanë atë. E dyta, po Kosova rëzikon me qenë vatër e kriza cila po kryohen atje, përshka këtë geostrategjisë. Edhe na jemë një vend me interes një bumë me e kurdisën, e cila mundet shumë letë me eksplodu. Ka që kisha me thonë përsa i përket... Po, zëtë të Ramiqi, e fundit. Palestina si shtetë është e njoftur për ma shumë shteteve në botë se sa Kosovë. Edhe nuk e di pëse duhet me mëhu këtë fakt edhe me lejuen që Izraelit bënë asë i gjëra në Gazë. Me një kam të përqendrimit të hapur. Unë kom posë rastin që ta përcjela është një teritor prej Prishtines deri në Gjilan edhe 10 metra, 2 milion banorate. Ku kanë mimojt? Në për kazerme mimojt armatimet? Ata njerës? Ata luftojnë për lirin e vetë. E kote të drejtë gjithë, në kena luftu për lirin e vetë. Qysh mund, nuk jom të e krasu. Por nuk jom të e krasu. Asë një ushtori, ushtri qërimtare, nuk ka shku në Beograd, në realizu sëllë. Mosë më thujti, mund jom të e krasu. Nuk jom të e krasu, unë jom të folë për atë gjendje atje që është. Jo, unë jom të folë për atë gjendje që është atje. Nuk jom të e krasu. Fund fundit, ajo tokë është e tyre. Këtë pjesën, jav ka marë. Jav ka helmu bunarët para 70 vjetë. Për me zhvendosë popë, palestinesë për atë. Mustimin në histori, që shubha jo. Po gjendja të rallitësh me njënë nënës e tjetë nënë, kur aty bënë krime lufte, krime nda njerëzimit, gjenocidët, për mua është e pak kuptet. Me pas pak në racionalizim, ndryshe është, me thonë, jo, ndryshe është, me thonë, na jena të rallitur me Amerikën. Amo nuk mund është më rallit me krimin. Ja, dakor. Nuk është moralin me krimi. Po gjyrujet me krimi. Nëse arsiton edhe moralin është rallike. Në politik jashme kime qenë racional ose s'kime egzistu hish, se kime hup. Do të jetë racional vendimi, ose do të emocionet plujnë pak rol. Ka pos raste krime shtjera që ka bo aleat tjerë, po nga kemi maron ka aleanca tona. Pra në jemi për Turqin, për kunder faktit që Turqia ka shumë probleme me kurtë. Nuk e sfidojmë radhikin tërë me tërë, a? Jo, gjithë mund.